Një apartament e një pallati shumë katësh është djegur plotësisht gjatë natës së shkuar, duke krijuar panik të gjithë banorët e tij. Zjarri I përmasave të mëdha është vënë re rreth orës 23:30, ndërsa për ta dhënë në kontroll, makinave zjarr fikse dhe personelit të këtij shërbimi ju është dashur mbi 5 orë punë. Fillimisht janë shpëtuar prindrit me fëmijë të vegjël. Energjia elektrike u stakua pas flakëve të zjarrit, duke bërë që ashensori I pallatit të dalë jashtë funksionit. Katet e sipërm u bllokuan nga tymi, ndaj banorët kërkonin ndihmë për evakuim, pasi edhe kalimi nga shkallët u bë I pamundur. Banorët e katëve të sipërm janë shpëtuar nga një auto shkallë e cila transportonte nga një balkon I katit të 8 në tokë banorët. Si rezultati flakëve, 10 banor janë dërguar në shërbimin e urgjencës për të marrë trajtimin e duhur mjekësor. Mbi 20 banor të pallatit janë shpëtuar nga asfiksimi dhe një zjarr fikës u dërguar në spital. Pas mjekimeve dhe kontrollit mjekësor janë nisur për në shtëpitë e tyre jashtë rrezikut për jetën. Burimet nga spitali rajonal bën me dije se banorët e pallatit kanë qëndruar derisa u janë bërë kontrollet mjekësore dhe ju është dhënë ndihma e parë atyre me asfiksi. Moti I trazuar ka përkeqësuar situatën. Shiu I rëmbyeshëm e ka vështirësuar operacionin e zjarfikësve për të shpëtuar banorët e pallatit në lagje numër 1. Midis të evakuarve ishte dhe një e moshuar e paralizuar. 4 auto ambulanca u vu në dispozicion për të dërguar në spital çdo banor të shpëtuar, ndërsa operacioni zgjati deri në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme.